Kurse ne kemi ndjekur problemin pre fillimit, vështirësitë tuaja kanë qenë para tërmetit dhe para pandemisë. Këto vetëm janë thelluar. Prandaj dhe ju thashë, nuk kemi asnjë iluzion për radhën e punëve. Stabilizim, pra normalizim, dhe masat tona të para këtë synojnë stabilizimin, normalizimin e situatës tuaj, qofse ju vazhdoni dhe humni mira vende pune në javë, 10 mira vende pune në muaj, atëherë nuk ka si kuptim të flasim për të ardhmen, se s'ka më të ardhmen. Pra gjëja e parë është të ndalim largimin e forcës punëtore apo paaftësinë tuaj për të vazhduar për të mbajtur forcën punëtore për shkak të gjithë problematikave që diskutuam deri tani. E dyta që është po kaq e rëndësishme është rimëkëmbja e industrisë në tërësi. Dhe ne besojmë se me masat që kemi prezantuar, jo vetëm për sektorin tuaj, por edhe me masat specifike për sektorin tuaj, rimëkëmbja e industrisë së fasonëve në Shqipëri është plotësisht e mundur brenda 12 deri në 18 muajve të parë. Kjo kohë nuk ka pse të humbet. Por gjatë kësaj kohë ne mund të ndërtojmë së bashku vizionin jo thjesht për të mbajtur, por për të zgjeruar dhe kapur tregjet e reja që mund dhe do të na ofrohen me ndryshimet që po ndodhin si rezultat i ndryshimit të zinxhirit të furnizimit të Europës Perëndimore, që është dhe tregu kryesor i fasonëve shqiptarë. Pra të treja këto objektiva janë të gëshetuara.